Nisur nga numri I lartë I infektimeve me variantin Delta nga COVID-19, këtë të hën u shtrënguan masat kufizuese. Komiteti Teknik I ekspertëve zvogëloi fashën orare televizjes së qytetarëve në 1 orë, duke e çuar kufizimin nga ora 11 mbrëmjes deri në 6 të mëngjesit. Mirë po, kjo orar nuk zbatohet nga të gjithë qytetarët, edhe pse ora ka kaluar 11 mbrëmjes, rrugët të shihen të mbushura plotë për plotë. Në një nga zonat më të populluara të kryeqytetit, në rrugën Mustafa Matohiti ose siç njihet ndryshe nga qytetarët, rrugica e Salës, edhe pse ka kaluar 30 minuta nga fasha orare, siç shihet, trafiku është ende I rënduar. E paralajmëruar nga kryeministri Edi Rama, komiteti vendosi gjithashtu edhe për vaksinimin e detyruar për studentët, mësuesit dhe stafit mjekësor, të cilët nëse nuk vaksinohen, duhet të paraqesin patjetër një test PCR-je në mënyrë të vazhdueshme.